Diskutuar edhe një herë rëndësinë e shtëpive të të moshuarve në vendin tonë, sa ka nevojë të shtohen ato, por gjithashtu edhe ky rast i fundit ku dy të moshuar ishin vetëm në shtëpi dhe fatkeqësisht edhe ndrua nit. Me një në studio kam Blerim Shabanin, sociolog, Gjevdet Pozharin, konsulent politik. Përshëndetje të nderuar, mirë se erdhët në A Live. Faleminderit për ftesën e studios. Kënaqësit ju kemi në studio edhe ta diskutojmë këtë temë të ndihshme, sepse edhe vetë të moshuarit e dinë që janë klasa më e ndihshme e popullit në secilin vend, e që rasti i fundit ishte edhe ky dy të moshuarve në Raoves, të cilët edhe ndruan jetë fatkeqësisht shkaku i djegjes atij koltuku në shtëpinë e tyre, që po bie si temë diskutimi që ata ishin të vetëm dhe ishin të moshës së shtyer. Pra, sa ka rëndësi në përgjithësi, ndoshta po nisim me juve Blerim si sociolog, sa ka rëndësi që edhe këta të moshuar të jenë për kujdesje të dikujt tjetër që është më i ri në moshë, edhe të mos jetojë vetëm. Po, fillimisht faleminderit për zgjedhjen e temës, e cila është një temë që ose preket shumë pak, ose preket në mënyrë sipërfaqësore dhe besoj që është me interes për gjithë shumë publik që të diskutohet në mënyrë të mirëfillt për sa i përket trajtimit, mbështetjes dhe përkrajes të moshës së tretë apo të moshuarve. Ne jemi dëshmitar të asoj që familja kosovare në përgjithësi po e pësuar një farë transformimi dhe shoqëria përgjithsisht është duke pësuar një farë transformimi që do të thotë në kontekstin e kaluam duke i referu frymës funksionimit edhe shoqënisë edhe të familjes të moshuarit apo mosha e tretë apo antar të moshuar në familje kanë pasur një tretman të veçantë dhe një përkujdesje adekuate për sa i përket vajzave, djemve, antarëve të tjerë të familjes. Dhe me në rrethona të cilat po kalojmë tashmë këto dinamika, këto mënyra e funksionimit, shpreha e individualizmit ka ndiku që edhe mosha e tretë apo të moshuarit të mbesin pa kujdesin adekuat dhe vëmendjen e duhur për përputhjet që të përmbushin nevojat e tyre. Po flasim për rrethona të atyre individve, të cilët në një formë ose formën tjetër nuk mund mi përmbush nevojat e tyre ose me u kujdes për vetveten në mënyrë të pavarur, pa dashme, përjashtu këtë kategorin tjetër e të moshuve që janë pa përkujdesje familjare dhe që nuk kanë antarë të tjertë familjes. E qarë, po pse mungon Gjevdet të edhim që katër shtëpi, në total i kemi shtëpi pra të moshuarve në Kosovë. Pse është, ose të temi cila është arsyeja kryesore që kemi mungesë të këtëre shtëpive, që edhim që janë me të vërtet nevojshme vendin tonë? Sociologu e tha këtë çështjen e transformimit të mentaliteteve, tranzicionit, periudhave të cilat sjellin në secilën shoqëri ndryshime, unë mendoj se jo shumë vite më parë shtëpitë e plezhve kanë qenë thjesht si nocion, po që dhe sot e kësaj dite kryesisht banohen nga të moshuar që nuk kanë asnjë lloj përkujdesje, pra respektivisht nuk kanë asnjë antar, edhe pse dinamika e jetesës tashmë sjell një realitet të ri, njerëzit edhe po duan të mirën vazhdimisht me të moshuarit, obligimet, jeta përditshmëria i rrëmben. Dhe takojmë jo rrallëherë njerëz të cilët obligohen të angazhojnë njerëz shtesë për përkujdesje, veçanërisht nëse një i moshuar ka nevojë për një trajtim më specifik apo siç u përmend në kronikën e mëparshme të kujdesi paliativ, i cili po ashtu sado që funksionon nuk është tërsisht funksional, nuk ka as kapacitet as investime shtetërore sot do duhet të ishte, sepse bëhet fjalë për pacient që shpet kalojnë edhe në fazë terminale dhe kur pacientët kalojnë në një fazë të tillë, nevojitet edhe një kujdes më i theksuar shëndetësor, por ne po flasim për një situatë jo tek këto ekstreme, tek ato që morët edhe ju për si temë që humbe jetën për fat të keq dytë moshuar gjatë natës, por kjo s'do të thotë që një aksident i tillë s'mund ndodhen në shtëpi të moshuarve. Për shembull, para 3-4 javë kishim edhe një shuarje të zjarrit në shtëpinë e të moshuarve në Prishtinë, ku fatmirësisht u te kalua pa pasoja në njerëz. Aksidentet e tilla mund të ndodhin, po kur të moshuarjen e të janë pa përkujdesje, sigurisht që tema bëhet me theksuar, ne ende i kemi këto stigmatizimet sa i përket shtëpisë së plexhve,
është edhe ende vazhdon ai mentaliteti i të kaluarës dhe si po e potencon pra edhe gjykimi se nuk bën ta dërgosh prindin në një shtëpi të të moshuarve, aq keq është aty apo pse kemi këtë mentalitet të tillë? Po është mira keq, është një temë që do të diskutoje nëse kjo do të ishte si temë popullore, po definitivisht këtu në popull konsiderohet që është turp derisa ti si fëmi, ndërmer një hap të til. Shtetet e tjera kanë te kaluar, po ne i përkasim një mentalitete që kur s'do të arrim në atë shkollë, ndoshta fëmi tonë do të na dërgojnë edhe në shtëpi të kleshve, s'do të kenë ngarkesat e tila. Po, a do ishe kresisht... pro, tash pasi edhe për, përmend fëmijët, a do ishe edhe pro dërgimit edhe tuaj, nga ana fëmijëve tuaj në të ardhme në një shtëpi të pleshve, sepse e potencohet të dy edhe më herët që ka ardhur një kohë me një dinamik shumë të madhe që nuk po kanë ko askush, ndoshta as për vete. Unë për vete kam thonë edhe fëmijëve të mi, sa kam grun të me, hisë më dojnë pleshni. Edhe nëse mundet njëre me bona i lutje, sincer, të është që me shku unë e para gru, se gratë si dëse tjetë janë ma të përdurshme. Ma, me shpëtu ma letë, ha? Janë, definitivisht janë ma gjendshme, din të organizohen, sigurisht, nëse nuk lëngojnë nga ndojnë smungje, unë mendoj që pjesa problematike janë burat, pleqë, që kërkojnë një kujdes në specifik, a do t'isha kondër, po se kisha pru punë ndërë qatë. Si vje puna Adriati? Dhe me thënë, krejt është ideja që për diskutojmë se a duhet të normalizohet edhe dërgimi i përëndërve, që shërve në një shtëpit më shuarve. Muj me angazhu, dikon më kujdes për mu në plesni. E qartë. Po nuk je dakord me shkute? Nuk jam të ka jo pjesa, të ashti do të doja të isha ashti evolum, po për mu si koncept, si nocion e kuptoj që ndodh, e kuptoj do mos dëshmërin, rrethonat, po thjesht me ndrisht, unë nuk i takoj ati brezi. E qartë. Veç me sharu për opinionin e gjirë publik, sepse një në Kosovë kemi shtëpi të strehimit rezidencial dhe kemi edhe Prishtina në veçanti, ka disa qendra ditore ku gravitojnë të moshuarit cilë tjetojnë në shtëpit e tyre, por që kalojnë kohë të saktuara. Tashme ka hyrë në fuqi ligji i ri i shërbimeve sociale dhe familjare, gjithsesi nga janari është në fuqi, i cili parashe një diskurs apo një reform të thellë në mënyrën e organizimit të institucioneve që ofrojnë shërbime sociale, që do të thotë edhe sektori privat dhe organizatat e shoqërisë civile mund të organizojnë shërbime të tilla të specializuara të përkujdesjes, të përkrajes dhe të përmbushjes së nevojave të moshuarve edhe me bazë në shtëpi, edhe në kushtet qëndrimi ditore të tjerë, pa pasur nevojë do të thotë që të aplikohet edhe strehimi i tipit rezidencial i cili tashmë aplikohet, e model mund të jetë edhe shtëpia të moshuarve pa përkujdesje familjare në Prishtinë, i cili ka kritere të tilla që nuk mund të strehohen të moshuar cilët kanë fëmi biologjik, a më sakt që kanë fëmi biologjik djem, cila dhe thëtë është në përputhje me standartet që i kanë zjerë Ministria Gjece e Linjes, e për cila duhet i menagjojnë institucionet e nivellit lokal që i kryjnë procedurat dhe i administrojnë ato procedurat në aspekt menagjimit dhe të vendosis e tyre në këto shtepi. Unë nuk menej që është edhe shumë keq, është një diskurs që që thadhe gjevdjeti publik që ne kemi jetu në një kontekst, ma tepër është edhe mendësi tradicionale që ne duhet pa tjetër, është marrë, është tërpë, është diçka e arzakënshme nëse na, po më mirë është që të gjinën alternativa të ofruat në bështetja për të moshuarin së satë letë në një gjendje të tilë ku mund tjetë pa ilaqe, pa ushqim, pa kujdesje, pa mbështetje psikosociale, pa nevoj për aktivitet rekreativ, sportive të tjere dhe tjere. E këto bërë ndoshta një krasim, edhe nëse ka fëmi edhe për kujdesën fëmit për prindin e tëre, ndoshta tërë ditë nuk do t'jenë në atë shtëpi, sepse të gjithë janë të angazhuar edhe me punët personale. Në këtë rasa, është më mirë që ata të moshuar, të jenë pjesë e këtyre shtëpive të moshuarve, për diri sa vetëmia mund të ndikojë. Do më thonë, një krasim mes socializimit të tyre në për ato shtëpi të moshuarve, me të moshuar të tjerë, gjeneratat të tyre, apo të qëndrojnë tërditën vetëm. E pasaj pas dita, apo në brëmjet takuan me fitë të tëre. E porave që është të rëndësishme të avinu dalim, sepse në momentit që një person arrin moshën 65 vjeç, i takon, do më thonë, moshës e tretë. Kjo nuk nuk kuptën që me arritjen e moshës 65 vjeqare pushën aktiviteti qoftë në sferën akademike, qoftë në sferën e, dhe me thonë, aktivitete me cilat
aja po ajo është morë në të kalumen. Ne tash mund t'i grupzojmë këtu, dhe thët, tipet e individve të cilë t'kalojnë në periuda të shtyra të moshës, e që nuk mund të përkujdesin për vetë vetën. Me qenë se e përmena ligjin, për i rikthejmë dhe njërë të ligjin, sepse ne në Kosovë nuk kemi shërbimet të tila të specializuara, që kryojnë aktivitetet të përkujdesis me bazë shtëpi, apo mundësojnë që të moshuarit të grumbullohen ku ka ekipet të specializuara, të licencuar, e që në mënyrat adekuate përkujdesit që të ndimojnë e të përkrajnë, përdalen që Prishtina i ka këtu 4 qendrat sociokulturore ku të moshuarit nga kategoritë ndryshme, nga shtresat ndryshme, mbledhen, pinë qaj, lojnë, zhvillojnë aktivitete të ndryshme sportive, rekreative, ndojnë eksperiencat e tyre, dhe onë menoj që është diçka që duhet ne ta zhvillojmë, si sistemet mendojmë që ta zhvillojmë, apo edhe ta nxisëm pjesëmarrjen e të moshuarve në aktivitete vullnetare. Sepse vetëm në Kosovë është një lloj diskursi që kur e arrin moshën, ti e kryeve pjesën, por mos harroni kem specialistë ndryshëm të fushave ndryshme që edhe në momentin që arrin moshën 65 vjeçare mund t'i japin shumë akademisë, mund t'i japin shkencës, mund t'i japin sferave të ndryshme, mund të ndojnë eksperiencat e tyre të rëndësishme për neve, që janë tepër të dobishme që ne të mendojmë që ata ti vazhdojmë ti kemi aktiv në jetën tonë sociale. Për në anën tjetër, çka duhet bëj gjevdet edhe shteti më shumë drejt realizimit edhe ndërtimit të këtyre shtëpive për kujdesin ndaj të moshuarve? E dim që kur erdhi në pushtet kryeministri jonë Albin Kurti në vitin 2021, premtoi edhe 5 shtëpi për kujdesin e të moshuarve, tham që në totali kemi 4. A ka shteti mjaftueshëm buxhet që të japë edhe një mbështetje të tillë për ndërtimin e këtyre shtëpive? Tash u diskutu për persona që s'kan dëkshyre familjare, të cilë s'kan trashëgimtar, sigurisht që kjo është domosdoshme, mirë po unë po flasë për një sferë që i prek të gjithë. Mbi gjitha duhet të ketë dignitet për pensionistët. Mos tjetër një premtim para shtëpive të pleqve ka qenë rritja pensioneve. Kome por, ne patëm organizu me shoqatën e pensionistëve një protest simbolike që të hiqet kriterit diskriminus që të lejmëron qdo 6 muaj se janë gjallë, që për bendimin të ima shumë e ullët, dhe të ngritën pensionet. Ata sot nuk marrin pension e marrin lëmosh. Deri vone kam pas edhe këtë qështin e 15 vjeçari të përvojës që u desh të merë vendim gjykata dhe u kriju një paradoks e ta të cilë kishim planu të punonin në sistemin e Serbisë, pagushin me pensionet më të lartë, ndërsa këtë të tjerë të cilë të dhënshëm unëzorën nga institucionet kontribuan me gjithë qenjën e tyre për ndërtimin e të këti shteti u lanë në mshirën e fatit. Pra, pensionet e dinjitetshme do të nënkuptonin edhe një mirëqenje shumë edhe një stabilitet shumë më të madhë për një të pensionuar, i cili do të kishte komoditetin mos tjetër të jetesës, nuk do të kishte atë ngarkesën e ilaqeve nëse një pension do t'i teproj apo do t'i mjaftoj për të bler vetëm ilaqe, se qka mund të merë me 100 euro më shumë kur dhjet që nuk është shumë i për populatën që ka moshën e tretë matë shëndetshme. Ndërsa tash kur dvim të këto temat që njerës të tilë me gjithat bagaj jetësorë, me gjithat përvojë mund të janë shumë të dobishëm nëse cilin kompani, nëse cilin mjedis. Ajo do duhet ndodhë të natyrshëm në një shtetë të zhvilluar normalisht, ndërsa tek ne konsiderohen si kur është kryer dhe pak është edhe në mentalitetin e të moshuarve që me 60-50 disi e ngrisin flamurin e bordë dhe dorëzohen. Pra duhet jenë me këmgurës, duhet marrin iniciativa të kërkojnë më shumë nga shteti, sepse ju ta kanë, pa djerësën e ty në kështetë kishë egzistu. E për fatë të keqë, ne sot ata i trajtojmë mënyrën ma pa dinjitetshme të mundshme, nga njerën e me mitë shpesherë dhe bëjmë shako, po është shako që e përmbanit vërtet, sheshit a zonë i Prishtinës është imbushën me pleqë. Tu se dikush me nëzipret që dorin e ta nga shtëpia. Një e vërtet e hidhër, feks, po në këtë rast pse nuk po dërmer dishka shteti edhe për rritjen pra të pensioneve, sepse
Si që tha, edhe nuk do t'ishte bar edhe për personat të tretë, por sigurisht edhe do t'kishe një mishinje të mirë. E aq më pak kur 100 euro, pra, kur mire në shambull, vetëm i laqet mund kushtojnë aqe edhe më shumë. Qepse, na kur dërën protest, ata nuk ishin kushte fizike që qëndrojnë më të gjatën protest. Zakonisht ndryshimet të ndodhin kur dikush insiston këngull në kërkesat e ti, ndërsa e keq përdorin këtë pafuqin, këtë pamundësin, me pas janë edhe njerës të cilët edhe i vjen turp të shtrinë dorën, sidomos kur e ka dhënë kritjetën këtij shteti. Dhe shumë gjana keq përdorën, edhe na takon neve si media, si shoqëri civile, si njerës të profesioneve të ngrisim zërin për prindrit tonë, edhe për atë që ne do të jemi në të ardhmen. Se ne kështu dhe trasojmë rrugën për atë që kanë apret në të ardhmen. Pra, keq përdoret fakti se edhe nëse ka ndonjë iniciativë, ajo mund të zhvillohet disa ditë, presin të kaloj, harrohet nga që arsyeton me buxhetat, me ngarkesat buxhetore, sepse edhe të ngritën pensionet, i duhet ta kesh planifikuar me buxhet që i kam planifikuar më parë për... Prandaj tash kur u bë rishikimi buxhetit dhe në momente kur pashë për pensionist nuk ka diçka konkrete për mua ka qenë shumë shqetësuese, veçanërisht kur bëhet fjalë për një premtim elektoral. Madje, kur e patëm atë aktivitetin me pensionist në shesh, kaloi një grup i pensionistëve suedez. Dhe ata, kur i pon bashkëmoshatarët, u ndalën, u përshëndetën, këta ja udhëruan një lule dhe pyetën pse po protestoni. Thanë që na ngritën pensionet. Sa i keni 100? Ata 100 euro, ata u tmerrun. Do thotë në nacionin e tyre 100 euro pension është është e pakapshme, është e pakuptueshme. Edhe më herët, lëmosh, sepse punon tërë jetën edhe në fund është përblesh temi me gjitha ato tatime dhe gjitha ato kontribute me 100 euro. Pyetja e dytë është sa po kërkoni që të na bëhen 200. Do thotë prapë ishte një wow, se edhe 200 po të bëhet, prapë nuk do të jetë mjaftueshme, po i kuptoj mundësitë e shtetit. Po gjithashtu, këta janë pjesa më e vlefshme çmuar si e vendit tonë. Sigurisht që ne po punojmë gjithë dhe po angazhohemi që t'ja ulojmë një shtet më të mirë brezave që do të vinë, po kjo s'do të thotë që mos t'i ofrojmë jetë të dinjitetshme atyre për cilët as nuk ka kujdes të mirë fillë shëndetësor, ngarkesat, rrethonat, angazhimet bëjnë që të mbeten pa përkujdesje edhe në shtëpi, nuk kanë pensione dinjitoze, nuk kanë vende rekreative ku ata do të mbledheshin, dhe kështu mbledhen gjitha nga pak po shihet që gaskush nuk është bërë asgjë për ta. Po, në këtë rast sa presim, dhe a mund presim të kemi edhe ndoshta ndonjë protestë tjetër që mund të jetë edhe më gjithë përfshirëse, me më shumë pjesëmarrës, edhe në këtë rast ajo protestë a do të mund të bënte ndonjë ndryshim që në të ardhmen e afër të kemi edhe ngritje të pensioneve të gjithmoshuarve tanë. Dëgjoj, kret po thonë kinë drejt. Do të thotë edhe pushteti merr pjesë në një organizim tjil, se të fundi fundit edhe ata janë fëmijë dikuj, edhe opozita të përkra, po në fund nuk ndryshon asgjë. Se nuk për me fjalë, po thash është reflektuar në rishikimin buxhetor. Po mund të ndryshohet vitin tjetër. Pa një kam gulje më të madhe, nuk mendoj se kjo mund të jetë më shumë, për fat keq këtu, vetëm nëse diçka më rrinë në një stat pak të një reagimi më ekstrem, mund të diskutohet më konkretisht, në jam befasu kur edhe ata të moshuar që japin kontributin e tyre në shoqatën e pensionistëve janë habitur se si dikush kujtohet për ta dhe shkon që të organizojnë bashkarisht aksione për ballë qeverisë dhe të bëjmë thirrje nëpër media të din ke qenë edhe vetë pjesa asaj fushate dinjitet për pensionistët. Dhe në fund premtime, fjalë po, të cilat riaktivizohen vetëm në prag fushatash, kur pensionistët, sa do që t'jenë në përqindje, i konsiderojnë si vot. E kjo për mendimin tim është jo etike, nuk është si ka hije një shtetit a trajtoj këtë gjenerat ka shtetë shmuar që e kemi ne. Për fund, Blerim, në të rego cilat do t'ishë ndoshta kushtet më të nevojshme të moshuarve tanë, pra në shoqëri, nëse i marim si shembull, që për ta, e diskutuam deri tani pensionin, po për ta do të ishte një jetë shumë më e lehtë, të themi një fazë, një kapitull tjetër i jetës më i mirë për ta. Vetëm sa për, do të thonë, plotësim, qeveria, gjithsesi ministria e linjës, ka ndarë ose ka planifikuar disa shumat buxhetit që të alokoj komunave
për ndërtimin e disa qendrave rezidenciale për të mshuar ndërtu Klina, Budujeva në fakt e ka me partneritet publiko-privat e të tjera komunat që planifikohet këtë vit të fillojnë në ndërtimin, normalisht procesi funksionalizimit atyre institucioneve merr kohë sepse duhet pastaj jam çështje të inventarizimit, ndërtimit, funksionalizimit, mbushjes me staf etj., plotësim standardeve. Por, çfarë mund të bëjmë, sepse ne duhet të jemi vigilant që ne do të kemi një situatë shumë sfiduese për trajtimin dhe për mbushjen e nevojave të moshuve në të ardhmen me trendet që është duke shkuar shoqëria jonë, për shkak që ne kemi një emigrim të jashtëzakonshëm të trive në botën perëndimore, apo dhe lëvizjet e mbrëmshme në qytet, një shprehje ndjenjes së individualizmit dhe dhonis pas karrierës, që i lënë të moshuarit dhe thotë në një situatë delikate. Çfarë mund të bëjmë është që të forcojmë shërbimet shëndetësore, duhet pa tjetër të forcojmë shërbimet shëndetësore, të menojmë për shërbime mobile shëndetësore në vendet e banimet ku ata jetojnë, duhet të mendojmë këtë aspektin e përfshirjes së tyre në mundësitë vullnetare që ligji ka paraqitur që të ndajnë eksperienca dhe të përmbushen edhe aspektin e vet emocional, po edhe të ndihmojnë struktura të caktuara, institucione të caktuara, dhe normalisht të menohet për dignitetin e tyre për cilin kolegu e përmeni çështja e trajtimit dinitës për sa i përket penzioneve, ndarjes mirëfill të buxhetit, që spoku nevojat bazike të tyre të plotësohen me një penzion që është do të thoni dinitet shumë për jetën e tyre. Në qartë, atër vlerem, më gjithat, ishte me të vërtit kënaqësi të kisha sot në A-Live, ta diskutonim edhe këtë çështje së bashku. Faleminderit për kohën. Shikues të nderuar, do shkëputemi për ca çaste me një blog shkurtër marketingu dhe sigurisht do kthehemi me pjesën e dytë të këtij edicioni.